gara drejt finales së madhe në Big Brother VIP, Albania ka hyrë në një nga fazat më të zjarrta dhe emocionuese të këtij edicioni. Çdo ditë që kalon, tensioni rritet, strategjik bëhen më të forta dhe publiku është më i përfshirë se kur në vendimin se kush meriton të jetë në natën finale. Në këtë klimë të ndezur, sondazhet online kanë nisur të japin sinjale të forta për drejtimin që mund të marrë loja. Dhe rezultatet, siç duket, kanë befasuar jo pak. Në krye të listës qëndron Mateo, i cili ka arritur të fitojë zemrat e publikut me një mbështetje të konsiderueshme prej 66. Rrugëtimi i tij në shtëpi është karakterizuar nga qetësia, strategjia dhe momentet e forta që e kanë bërë një nga figurat më të qëndrueshme të këtij sezoni. Për shumë ndjekës, ai tashmë shihet si një finalist pothuajse i sigurt. Pas tij vjen Miri, një nga personazhet më të komentuar dhe më të diskutuar brenda dhe jashtë shtëpisë. Me 60 mbështetje, ai vazhdon të mbetet një lojtar i fortë, pavarësisht polemikave dhe debateve që e kanë shoqëruar gjatë gjithë rrugëtimit të tij. Përkrahasit e tij lëshojnë si një lojtar të guximshëm që nuk i ka shmangur përballjet. Shumë pranë tyre nditet Brikena me 58, një diferencë e vogël që tregon se gara mes tyre është tepër e ngushtë. Brikena ka sjellë emocione të forta në shtëpi, nga debatet e nxehta deri tek momentet e sinqerta, duke e bërë një figurë që nuk kalon kurrë pa u vënë re. Por ndërsa disa ngjiten drejt finales, të tjerë duket se po përballen me një realitet më të vështirë. Shëndrit, me vetëm 40 mbështetje pozitive, ndodhet në një pozicion të lëkundur. Loja e tij nuk ka arritur të bindë plotësisht publikun, dhe kjo reflektohet qartë në shifrat e sondazhit. Akoma më e vështirë paraqitet situata për Rogert, i cili ka marrë vetëm 30 mbështetje. Me 70 vota kundër, ai duket si më i rrezikuari në këtë fazë vendimtare, duke rrezikuar seriozisht të mbetet jashtë finales. Megjithatë, pavarësisht këtyre shifrave, asgjë nuk është e sigurt. Historia e Big Brother ka treguar shpesh se gjithçka mund të përmbyset në momentet e fundit. Një debat, një veprim, një emocion i fortë, mjafton një moment për të ndryshuar rrjedhën e lojës. Publiku tashmë është në rolin kryesor. Çdo vot ka peshë, çdo vendim mund të ndikojë në fatin e banorëve. Dhe ndërsa nata e finales afrohet, ankthi, shpresa dhe emocionet janë në kulm, si për banorët brenda shtëpisë, ashtu edhe për mira ndjekës jashtë saj. Në fund, vetëm një gjë është e sigurt, finalja do të jetë një përballje e fortë mes atyre që jo vetëm kanë luajtur mirë, por edhe kanë ditur të fitojnë zemrat e publikut.